Njerëz, prap ka ardhë update i ri i vitit ri i Teslas. E downloadova edhe qëtash jam tu e instalu 1 minut e 22 sekonda i kam me dal prej kerrit edhe fillon instalimi i softverit ri. Kur të instalohet, atëherë ju kallzoj se çfarë sene ka të reja në këtë update. Që në mëngjes u çova me shku n'punë ora 6.38 Koka instalu uh, softveri i ri, update i ri Dishka me foto, selfies, dishka koka Smack that, smack that, tallava Tra ta ta, knoj na na Njerëz që që premtova u instalu uh, softveri i ri ose u ba update 2025 44 25.3 Senet e reja që kanë ardhë që shpe shifni Mo nuk jam unë e Tesla Po jam babadimni me saj E t'jau kallzoj Që që shdo këtë Në thonë për këtu mu i me qelë dyrt Përmas gepekin Edhe Shtu do këtë Se është për vitin e ri Ki modusi i ri Edhe unë jam që ki qëtu Me kapuq E, shka deshta me kallzu Senet reja që kanë ardhë Janë Për shembull me bo selfie Me këtë kamerën këtu që e ka Tesla Mund është me bo selfie Edhe me njëherë me, me, azo, me, me qësi grafika, me qësi sene Mundi me bo edhe kjo del drejt në appin e Teslas, do më thonë e ki automatikisht në telefon. Tani shka ka do sene, sa herë vinë qëto sene të reja, për shembull këtu shka kjo uh, uh, për qenin, nëse keni qenë edhe e lini në, në kerr, mundi me këshyrë live, mandej A, po, inqizimet kur të bahen që tash Tesla që, që inqizon, deri që tash se ki pas, që tash ta qetë se sa kilometra në orë je kanë të vozit, um, edhe qëtu do informacione dalin aty në video, do më thonë sa je kanë në shpejtësi, në çfarë adrese je kanë, e qëto sene dalin aty. Tani e kemi Santa Modusin që kjo e Santa Claus e, me saj. E lëshoj mandej edhe e këshyrni që shdo këtë vozit. Mandej kemi li, këtë spektaklin me drita, do më thonë ka ardhë muzikë e re, um, po, Jingle Rush, ku e di shka, 10 minuta zgjat, ajo që del ten, Tesla me, me dritat bën këcen edhe muzik bën Mandej A, po. Këtu muni Teslën me që del këtu, që tash është saj, po në me hek këtë modusin e vitit të ri, del këtu Tesla, te unë del e bardhë, se është kerri i bardhë. Po nëse folirat e ban me foli, atëherë mundesh me ndreq qashtu qysh e ki Teslën për jashtë, qasi ngjyre mundesh mi ba. Domethonë, këto nuk e ka pas përpara, ka pas veç e, ato ngjyrat që i ka pas Tesla, të kuqe, të zezë, të bardhë edhe përhimt. Tash i keni ketë ngjyrat bile bile edhe me mustër. Domethonë që qëto Muni mi zgjedh ngjyrat e kerrit çfarë po doni, jo veç ato, po muni edhe domethonë vetë mi ja zgjedh, mi ja zgjedh ngjyrën. Po përveç asaj, çka pash edhe diçka po. Ëm um, A, po, edhe edhe këto muni mi ja bo. Tabelat. Që në tabelat muni mi ja ndreq çfarë doni tabele për mas me, me numër edhe me prapavi. Që këtu e shkruan tani çfarë numra dhe çfarë duhet mi pas këtu, se qëtash se kam kerrin këtu. Po, tani kanë ardhë përmirësime në navigacion, tani ka ardhë nëse don me lanë këtu, se këtu kur ta lish telefonin mushet, e këto mundesh me qëtash me deaktivizu, që për shembull me mujt me lanë telefonin këtu hiç pa u mush. E najherë kur e ki të musht, për shembull nata natën e ki mush edhe në mëngjes shkon dikun, s'ki ku me lanë telefonin e le këtu, ai menjëherë ja nis mu mush, kështu që nuk i vyn, prishet ashtu bateria, për ato e kam ba qëtash me mujt me deaktivizu. Mandej uh, mundesh me me caktu limitin se sa, sa do me mush në vene të caktume që kjo loja është interesant SpaceX domethonë kjo raketa firma e raketave të Elon Muskit është ish ka ardhë një lojë e re se qysh me e domethonë në lojë dohesh me bo docking me Space Shuttle-in dohesh me lidh këto po që këto sikur se më ka, më ka përly ekrani SpaceX Domethonë këtu jeni në gjithësi edhe me atë Space Shuttle-in që është duhet me këto opa duhet me këto që ka toka poshtë do këtë po edhe duhet këtë Space Shuttle-in këtu me lidh me këto senet para mas të po deshke me kanë shumë preciz sikur kur ta drejtojsh një raketë mandej aktualizime ndryshme plot senet vogla që si sene edhe plot do sene tjera që kanë ardhë um, po që janë përmisime të softverit edhe që tash tu vozit uh, kur të nisna t'jau kallzoj qysh doket kjo Që njerëz qysh pe shifni Unë jam që kjo qëtu me saj Që kjo baba dimni qëtu Edhe këto janë ato kaprollat e mi Ose kerri jem Qëto kaprolla që pe shifni qëtu tu hec janë krejt qëto kerrat Edhe njerëzit që qëtu që një njeri tu ardhë është që kjo qëtu Edhe domethonë qëto sene ti qetë që tash që edhe si tu ra bora po shifni për vitin e ri Shka si kujtohet, a? Shka si kujtohet ati Elon Muskit Që në që tash tu vozit qysh doket. Edhe edhe plus kur ta jepsh migafcin, qyre çfar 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 toni qet. Zilet e babadimrit, s'pe di apo nihen. Qyre kerrat ata që? Ran kaprollat. Të që ki kaprolli ma preti rrugën. Po edhe shenjat e e komunikacionit edhe edhe këto um, semaforat ish dilshin këtu të zbukurum Sikur ta zbukurojsh atë bredhën e vitit ri. Që semaforat. Edhe këto me kanë një yll të zbukurum. E këto rruga, me thonë dhe vinë si akull. Me shit. Po në nuk jo kallzova se kur ta lëshojsh këtë këtë modusin e ka edhe një edhe një sound interesant që ngoni që për shembull këtu qështu doket normal Tesla kerri që thash i, i, i bardh muj me ia ndru ngjyrat me ba ndryshe edhe kur ta lëshoni Pra që ajo ke pak për për këtë update-in e ri për tjera update-a kur të ka update-a sa herë ju informoj pra mbetni të përshëndetur edhe ju uroj çdo të mirë Edhe shihemi në videot e tjera. Ajde tum tum. Si fli, si fli.